Virologja kineze Li Mengjan këmbgul se virusi SARS-CoV-2 ka dal nga një laborator në Kinë, ndërsa fajson Pekinin se u mundua që të fshihte realitetin. Sipas janë, pandemia është një katastrofë historike që nuk duhet të kishte ndodhur kur. Në një intervistë për median italiane Mediaset, virologja kineze thotë se përmes një raporti do të zbuloj detaje që vërtetojnë pretendimet e saj. And after modification becomes a new virus. Ne nuk kemi të bëjmë me një virus natyror, por me një patologji artificiale të lëshuar nga një laborator. Askush nuk po thot të vërtetën, edhe OBSH bashkëpunon me Partinë Komuniste Kineze. Së shpejti unë do të botoj një tjetër raport, përveç atij që kam lëshuar tashmë. Ai do të përmbajë shumë detaje specifike se si u zhvillua virusi dhe kush ishte në posedim të substancave të përdorura. Në atë momente të gjithë do mund të shohin se unë kam të drejtë. Li Mengjan fajson Kinën dhe qeverinë e Pekinit se ka gënyer për origjinën reale të SARS-CoV-2. Mjekja ka zbuluar se kolegët i thanë asaj që të mbyll gojën dhe të fshihte të vërtetën. Madje ajo ka zgjedhur që t'i dërgojë një mesazh komunitetit shkencor I cili në të kaluarën e akuzoi atë për përhapjen e një teorie të pabazuar. I've been in this field for years. Unë kam vite që punoj në këtë fushë. Jam në krye të kërkimeve dhe e di se si funksionon. Studimi që botova është shumë I qartë. Shkencëtarë dhe revista që më kritikuan nuk e parë me kujdes. Ata I besuan asaj që u filtrua nga goja akademikëve të tjerë. Virologja kineze ka deklaruar edhe më herët se Pekini ishte I vetëdijshëm për potencialin vdekje prurës të COVID-19, por autoritetet e fshehin këtë fakt nga frika e trazirave.